Shtimi i rasteve në të gjithë vendin gjatë ditëve të fundit nuk duket se është ndalur. Në 24 orët e fundit janë kryer 330 testime për COVID-19. Rastet e reja janë kontakte me të infektuar e ditëve të fundit, por edhe vatra të reja për të cilat po vjon hetimi epidemiologjik. Shpërndarja gjeografike e rasteve të reja është 17 raste në Tiranë, 6 në Kruj, 5 në Lezhë, nga 4 raste në Shkodër, Durrës, Fier, 3 në Korçë, 2 raste në Vlorë dhe Elbasan dhe nga 1 rast përkatësisht në Kurbin, Mirdit dhe Sarandë. Në 24 orë të fundit janë kryer 330 testime në nivel kombëtar, prej cilve janë konfirmuar 50 raste pozitive, kryesisht raste të reja dhe kontakte të rasteve të konfirmuara më parë. Lajmi i mirë është se në 24 orë të fundit janë shëruar 28 qytetarë dhe në total numri i të shëruarve është 1114. Shpërndarja gjeografike e rasteve të identifikuara pozitive në 24 orët e fundit është si më poshtë vijon: 17 raste në Tiranë, 6 në Kruj, 5 në Lezhë, nga 4 raste përkatësisht Shkodër, Durrës dhe Fier, 3 në Korçë, 2 në Vlorë dhe Elbasan dhe nga 1 rast përkatësisht në Kurbin, Mirdit dhe Sarandë. Ndërkohë që në 24 orët e fundit ka rriti të të shtruarve në spitalin infektiv. Aktualisht po marrin shërbim 64 pacient, 7 prej tyre janë në terapi intensive, ndërsa 1 është intubuar. Në vendin ton janë aktualisht 682 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Kruj. Në 24 orëve të fundit, ka rritje të të shtruarve në spitalin infektiv. Kemi 64 pacient të hospitalizuar, 7 janë në terapi intensive, 1 rast është intubuar. Në vendin tonë, aktualisht, janë aktiv 682 persona me COVID-19, kryesisht Tiranë, Shkodër dhe Kruj. Ndërkohë, një 69 vjeçar nga Kruja i shtruar tek infektivi ndëroi jetë duke e çuar në 42 numrin e viktimave në total nga fillimi i pandemisë, teksa 4 humbën betejën me sëmundjen vetëm në 24 orët e fundit, 3 dje dhe 1 sot. Pacienti që ndëroi jetë sot është një 69 vjeçar nga Kruja, me leukozë akute, i prekur nga COVID-19. Pacienti nga Kruja që ndëroi jetë tek infektivi, ka qenë me profesion noter dhe u infektua në QSOT, ku shkoi për të kuruar nga leukemia akute.